Bismillahirrahmanirrahim. Përmendëm herën e kaluar që arma e parë me të cilën duhet pajiset besimtari për të përballur me provat ishte kthimi te Allahu Xhelle Xhelalu. Që të kthehesh tek Zoti, duhet të kthehet njeriu me të gjithë qenën e vet. Të besojë Se Vetëm Zoti mund ta gjej, mund t'ia ja gjej zgjidhën këtij njeriu. Vetëm Person, vetëm Allahu Xhejjelalul mund ta shëroj këtë person. Vetëm ati kërkojnë ndihmë, vetëm prej tij duhet shpresojmë, vetëm ati mbështetemi. T'kthemi te Allahu Xhejjelalul me të gjithë qenien ton, me zemrën ton, me mendjen ton, me shpirtin ton, me fizikun ton, me veprat tona, me fjalët tona. Kjo ishte arma e parë. Arma e dytë, tepër e fuqishme, dhe shumë e mirë për besimtarin, në përmjetë cilës a i përbadhet me sprovat, është durimi. Qëfar është durimi? Të duroj për hirë të Allahut, të duroj duke shpresuar shpërblimin nga Zoti, të duroj për balë sprove duke shpresuar që Zoti do të ndihmoj, dhe duke falenderuar Allahun Gjelle Gjilalu për mirësit që i ka dhënë. Allahu i madhërishëm në Kur'anin familar thotë, Wala nëblu vannakum bi shëjë i minë naqsi minë al-amuali, wal Ne du të sëpërvojmë juve pa tjetër në jetën e kësaj bote, do të sëpërvojë Allahu Gjelle Gjilalu me frik do të sëpërvojë me uri, do të sëpërvojë të ty tek pasuria jote, do të sëpërvojë tek jetët njërzore, por do të sprovoj edhe në produktet e fitimeve të ndryshme, produktet ushqimore, në frutat, në perimet e kështu me pra gjithçka që njeriu fiton nga jeta kësaj bote. Ço do thot, do të sprovoj Allahu i Madhërisëm në të gjitha detajet, në të gjitha sferat e jetës. Dikë me diçka, dikë tjetër me diçka tjetër. Por pastaj thot, "Wa bashiri sabirin" dhe përgëzoi besimtarët. Me çfarë të përgëzohen besimtarët, vjen ajeti tjetër Kuranor, kur thot Allahu i Madhërishem, inna yuafa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Vërtet, durimtarët, ata që durojnë për hir të Allahut xhellallahu, do të shpërblehen tek Zoti i Plotfuqishëm bighairi hisab, pa hesape, pa limite pa kufi, vetëm Zoti e din se si ish problem durim ish problem durimtarët. Mirë po, njerëzit mendojnë se shpërblimi kryesisht vjen në ditën e gjykimit dhe kjo është e vërtetë, por kjo s'do të thotë që fillimi i shpërblimit nuk është në jetën e kësaj bote. Përballë provave Pasi e kthyer tek Zoti, njeriu tregon sinqeritetin dhe besnikërinë e tij, se është kthyer vërtet tek Zoti me çfarë? Fillimisht duke duruar të duroj për hir të Allahut xhallal xhelalu sepse Zoti do ta shpërblej. Edhe fillimi i shpërblimit vjen në jetën e kësaj bote, në cilën formë? Në dy forma. Në formën e parë, duke ja lehtësuar provën. Që Allahu i madhërisëm pra beson dhe pastaj fillon ta ndjejë besimtari mas këtij besimi se është i qëndrueshëm përballë provave me Zotin e tij. Është stab i stabilizuar përballë provave me Zotin e tij e ka forcuar Zoti zemrën e tij. I ka futur në zemrën e tij, e ka shpresën, e ka mbushur zemrën plot me shpresë, duke shpresuar nga Allahu xhelle xhelalu në formën e durit duron dhe shpreson për Allahut subhanahu wa taala. Atëherë, ky është fillimi i shpërblimit në jetën e kësaj bote, ose ndoshta Allahu xhelle xhelalu mund ta largoj i fare nga kjo botë, sprovën apo nga momenti, nga këto momente sprovën me cilën ti je duke përballur, apo me sprovën me cilën ti je duke je duke u përqafuar me të. Themi përqafuar sepse je goditur me të, po jeton me të, ndoshta shumica e njerëzve kanë frikë të drejt për drejt për asaj dhe është frikë e natyrshme për natyrës njerëzore, por besimtari mbështetet Allahut Subhanehu wa taala duke duruar me përkushtim dhe e din që shpërblimet do të vinë nga Allahu xhelel xhelalu. Në hadith që transmeton E për cil nga pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, suhejbër Rumi, thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ajaban li emril mu'mini, ina emrahu kullahu khair, është qudi me besimtarin, jam quditur thot me besimtarin, sepse e gjithë që është e ti është mirësi. E gjithë çështja besimtarit është begati dhe mirësi nga Allahu xhelle xhelalu, wa laysa dhalika illa lil mu'mini. Dhe kjo nuk ngjet, dhe kjo nuk ndodh vetëm se me besimtarin. In asabathu sarra'u shakara. Godet, themi, nëse atë godet ose më thënë nëse njeriu ti vjen një mirësi, një begati, prej Allahu të gjellë e gjellalu, një mete prej Zotit, a i falenderon fëka në kajrën lëhu dhe do tjetë mirësi për te, pra është e mirë për te. Wa in e sabet hu darra u sabara fëka në kajrën lëhu, e nëse muslimanin besimtarin e godet në një fatkejsi, e godet në një sprovë, a i duron edhe përsëri është e mirë për te, është mirësi për te. Nëse falenderon, Allahu do të ashtoj mirësin me të, me, me, mirësin që të ka dhanë. A nëse duron në fatkejsi dhe në sprova të ndryshme, Allahu ose do të lehtësoj duke të forcuar ty, duke bër të bërë të qëndryshëm, duke të bërë të fort për balë sprove, ose ndoshta për hirë të këti durimi me besnikëri dhe sinqeritet, mund të alargoj sprove në fare. Në i hadistje të që të regon Aisha radiallahu anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon formën më të mirë të durimit. Thot leysa min ahadin yaqa'u ta'un fayamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiban nuk ka as nuk as çdo njeri prej muslimanëve që kur vjen thot murtaja epidemia e murtajes pra epidemi nga epidemit sprov nga sprovat fatkesi nga fatkesit dhe mysybet nga mysybetet e ndryshme vjen thot, sprovohet njeriu dhe ai qëndron në vendin e tij. Me durim dhe duke shpresuar shpërbimin të Allahut. Ky është durimi më i mirë. Të durosh duke shpresuar që Allahu do të shpërblej. Thot, ja la mu ennehu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu. Ai din shumë mirë që nuk do ta godas dhe nuk do ta dëmtoj vetëm sa ajo që Zoti ka shkruar për ka shkruar për këtë njeri kë fakana lehu mithlu e gjri shëhit, a i do të ketë thot shpërblimin e dëshmorit i cili vdes në rrug të Allahut të gjelle gjelalu. Êshtë interesantë se pejgamberi sallallahu aleyhi vësallem nuk thot se kë njëri do të ketë shpërblimin e shëhitit nëse preket nga një epidemi e pashërushme për shambull dhe mund të vdes. Jo, thot pejgamberi sallallahu vjen epidemia dhe ai duron mund të preket njeriu ai duron mund të vdes duke duruar e rëndësishme është që ky do të ketë shpërblimin e shahidit dhe nëse mund çrohat do ket të ketë shpërblime të mëdha te Allahu subhanahu wa taala duroni vëllezër dhe motra sepse nuk nga armët më të mira të besimtarit është durimi për hir të Allahut duke shpresuar nga Allahu kjo do thot të thotë që jemi kthyer tek Zoti është shëng e vërtet e bizneskërisë ton e sinqeritetit ton që ne jemi kthyer tek Zoti me çfarë me durim me çfarë lloj durimi me durim për hir të Zotit dhe me këtë durim duke shpresuar shpërblimin nga Allahu subhanahu wa taala